Shqipëria dhe Kosova janë dy shtete qytetare të cilave mund të blejnë më pak mallra dhe produkte në Europë, duke marrë në konsiderat të ardhurat e tyre vjetore për frym. Të dhënat janë përditësuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar që publikon treguesin e prodhimit të brendshëm për frym, sipas standardeve të fuqisë blerëse në dollar ndërkombëtar për frym. Si pas studimeve të kryera nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, Shqipëria dhe Kosova janë dy shtete, qytetarët e të cilave mund të blejnë më pak mallra dhe produkte në Europë, duke marrë në konsiderat të ardhurat e tyre vjetore për frym, pa përfshirë këtu shtetet e Ish-Bashkimit Sovjetik. Të dhënat janë përditësuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, që publikon treguesin e prodhimit të brendshëm për frym, sipas standardeve të fuqisë blerëse në dollar ndërkombëtar për frym. Një dollar ndërkombëtar ka të njëjtën fuqi blerëse mbi prodhimin e brendshëm bruto (PBB) si një dollar amerikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas FMN-s në Shqipëri, prodhimi brendshëm për frym, sipas standardeve të fuqisë blerëse në dollar ndërkombëtar për vitin 2020, ishte 14.200 dollar, shifër që është 5.5% më e ulët se sa Bosnjë-Hercegovina, që renditet para nesh, dhe 32 deri në 33% më e ulët se sa në Serbi dhe Malin e Zi, që janë në dy shtetet e rajonit me më shumë të ardhura për frym. Edhe në krahasim me Maqedoninë e Veriut, ky tregues është 30% më i ulët. Shqipëria renditet në vendin e 90 në botë, lë pas vetëm Armeninë, Ukrainën, Moldavinë, ndërsa Kosova është absolutisht më e varfra Europës me 11.2 mijë dollar amerikan për frym, duke u renditur në vendin e 108 në botë. Nga rajoni i kryeson Malizi në vendin e 70 dhe me 19.2 mijë dollar amerikan për frym, e ndjekur nga Serbia. Maqedonia e Veriut është e 79-ta. Në krahasim me mesatarën e Europës perëndimore, të ardhurat e shqiptarëve të matura në dollar amerikan për frym janë 3.3 herë më të ulta, ndërsa në Kosovë ky tregues është 4.2 herë më i ulët se mesatarja e Europës perëndimore.